A di pse ta bën atë pyetjen, a ke vjellë një herë se e maj mend kur e kanë 16 vjeç. Ndoshta më i vogël. Aq kanë të po aq, 16. Njashtu. E maj mend kur del të sala me të lypë se kishte vjellë 15 që nëse kishte burrë me të gjithë kun. O vlla, sot e kësaj dite jam penue kur na çove me bo atë punën, o vlla. Si vërtet isha të prit çantën me lek, ai e shkoja e prapa aty në qaf grabitën. Sot e kësaj dite më vjen inati për atë punë. E ma men, si na pritën dark, ishte e bame moj 100%. Ja kishte fut pak ai fratello, a dit. Unë ka pres për me ik vrap gjonë, kur ai prap ja e patina. O, sot i saj dite moj menër. Dështume. Kena pas kohë, kanë kënë kohë të bukura, edhe me ty, po edhe me babën tanë. Po. Unë ju njof si i thojnë krejt, njof ty vllan tanë, babën, na nifna të paktën 25 vjet, ma shumë. 5 vjet, po. Po. Kam një gjuhë ishtu me me shë gjana, shë fjallë, edhe për dojë të si janë të më shkru, nësë më një me më shkru, vlla, kjo është ashtu, kjo ashtu, kjo se tu e pas ai tu me mu, ti s'ke pse me më shkru mu këtu, se kjo nuk është miku jam. Po ik, del të nej live tjetër edhe shkru që ke me shkru. Kush është, po? E isho, uzër është pa lidhje. Aha. Ishte që s'nifen, se këta si nifen nuk shkrujnë. Po, isha të. Mos i lexo komentet apo. Që ti. Le të kënaqen. Isha të dosht me i thonë dy gjana. Ha më tha. Të Lelusha, baba i këtij këto, ka pak të një 25 vjetë që e di unë, që ka pajtu 100 hallet njerëzve, 100.000 gjaqe, gjana, probleme, sherre, edhe mu më të parit, që jam i to, kjo e din shumë mirë. Mi ka pas mbyll para 20 viteve do punë shumë të forta. Oj, maj më shumë mirë, ku ta kut në Anderlet, te ajo i cep. Po, shumë shumë të forta, dhe me thanë, nuk është. Bobby, go over there, no, not here. No. Edhe po thosha që kam një gjuhë fjalë, jo kështu, jo ashtu, jo. Pse u fal ky, pse u fal ai, pse u bë kjo, pse u bë kjo. Një gjë më është dhjema. Dasim me lede. Burri fal e burri vret. Të dyja. Ndashi me e dit jo fjalën prej mejet. Burrat, kur mledhen, e qojnë atë tjetrin me shpat dhe për mur, edhe duhet me falë. Burrat edhe vrasin, edhe falin. Pa jam të thonë këta. Mu ma caron shumë kjo pjesa si rritu një gjuhë për ditë. Ja, po kjo, ja, po se kapi kjo, se kapi ai. Gjithë kush kapet në këtë botë. Nuk ka njëri që s'kapet. Një ditë. Rëndësi ka se kur hin burra, në fjala burri duhet me majt vend. Edhe ka majt vend, si shtash ma parë, e baba i këtij ka kanë burr me kohë, ka myll shumë problemet njerëzve, e ka ardhë puna me myll edhe problemet e veta. Se të parë në rrugë, se pleqt nuk ju kanë myll vetëm ndër njas dikur punë, po i kanë myll edhe vetit, kur a desht mu myll. Po, më vllai, po kujt jetu i fol ty në o po. Ta. Ti mos u ngatro me këtë punë. Nuk po ngatrohe me asi punë, mër, ti user majmun. Thjesht po them që nuk është turp me fal. Burri fal, burri vret. Të dyja i ban. Po, Ka shumë. S'po përtrohem të askush. A kuptove? Ti që isha aty, mos të ngatro pa ngatru, se s'jam të ngatru, se s'më rruhet për kërkan, sa me të tregu ty. Po drejta. Po le mos i jep shpjegim këty në obur. Edhe po prisha sa me ja dhanë pak përgjigjen disa njerëzve që rrinë të folë këtu në për live, mëse, se më të folë për njerëz, se njerëz ta manë si puna jeme këti e ati tjetër i din gjanat, edhe e respektojnë fjalën e burrit. Kurse disa këto të ju, nuk dini qa është fjala e burrit, se jeni fëmijaqa. Po kupton, njerëzit kanë falë gjaqe, kanë falë djalin. Jo, Ja po këtu, jo po ai. Po. Doni me dalë këtu me atje. Dhe ky zotnia ka 20 e sa vjet karrierë, këngëtar, ndaç këngëtar, ndaç edhe në rrugë, se e njoh unë shumë mirë. E njoh shumë mirë. Te poshtja, te naltja, e merr gjithkën, mu këtë gjithkën, diku shkon nalt, diku shkon poshtë, nuk është për mu, mu marrë në përgoj problemet e hallet e tjerëve. Iku kjo. Tashi, Ha, lumt goja. Unë kështu e menoj, edhe menoj që shumë si unë e menojnë si unë, se jam të i pa me komentet, dhe me thonë janë shumë që e menojnë si unë. Thash edhe herë Noel, go don't make me noise over here, please, go over there. Në thash edhe herë se pa e mylli si tem, e hapi mi tem tjetër, se do me e në dorë stresin sonde. Ha, që ka? Me lojna me te. Dhe shë me e myll këtë tem. Mas, mas ja niku i mua zanin pse ky pse aj, se thash edhe herë burri, edhe fal, edhe vret. Kështu që, leni ato intrigat. Kaloj kjo pjesë. O le, le. Po, po, le, le. Tani Lusha thash, unë e njoh ka 20 motrën e qatë keshti. Uh, moderatora, kush a këto, futja blokit të nëse shojnë. Tani Lushën e njoh tash 25 vjet. Unë jam kanë fëmijë, jam kanë 7-18 vjeç kur kam pas hallet e mia, hallet forta shumë. Jo halle kot, jo halle hajdut lopsh, po halle bajagi forta mes Brukselit. Edhe ai ka dalë i ka myll si burrat. Kështu që jeni me fol kot, me bë muhabet kot, me hangër mut kot. Po vetët ja bojnë o vlla, le të flasin kush don, ne do durojmë, sa kena duru kaq shumë, do durojmë edhe prap, po puna është le të falin kush don, s'ka problem. S'ka problem. Nodhin keqkuptime për ditë. Njani mund t'i bi njanin qaf, tjetri tjetrit, nodhin gjana va. Nodhin ngatresa, nodhin tana, okej, hyn burra, hyn burra të fort, rregullohen gjanat, bëhen shok, ec kreu muhabeti. Qa dhe me diskutu këtu? Jam kape, jo të kapa. Qa dhe me kap? A më mos i jep rëndësi këty në vlla, po e. Mos i jep rëndësi sa shkruajnë në vlla, shka, ama në bo, këta. Jena mësu me këta. Ka bonë në gjoje. E bë kangën në ras me Noizin. O bro, kur do që na shife na njësoj s'ka ndryshu asnjë gjo. That's my brother. Po kam qenë, ti e di kam qenë në Itali, u bon nja 5 muaj që kam pas bajagi do punë të mira, edhe nuk jam të dalë fare, a kupto? Jam veç në studio, në lagje, e në studio, asnjë gjë tjetër s'bëj, momentalisht. Edhe jam koncert në weekend, jam çdo weekend jam koncert. Edhe veç studio, aty studio, asnjë gjë tjetër. Shumë mirë. E si na mat, dhe më thonë, desha me thonë që në moment parë që do bona normal. S'ka ka shkoj e punë. E kupton. Jena bishët. Ta bëj edhe i pyetje tash, se tash po kalojmë temë të tjera. Sa Pas ke njës. sa vet sa vet ke rrah në Bruksel? Pa e din këta, por edhe jo, e din këta. E din fort mirë. Na pas bon budalliqe, mërë. Me gjitha të budallajnë tjetër. E, e sa do bëjme? Qa thu më vllai? Kajta qa flasin vete se ja bojnë. Se a dini jo, a di ju në vë, unë e njoh këtë djalë qysh pak më i madh se djali jam. Qa shkru një kot më mu, sa jeni kaq pa, Pa besë. pa bukë sa më, që më ta, qa qa më shkru një kot më vëtë është, ja din të ja di unë. Oh, po le më mos i fol me ta më, përse s'marojnë ta varikarsa. E, Ha vlla. Po na del nëj nëj shok i joni o vlla thot vjetë unë e gjyshin në Shqipni për shembull. Që ja rëp, ma e men këtu do arrin puna. Ha vlla. Por se kam ma fare, mor, po po them. A kuptoti edhe këto ta bojnë njerëzit për inati, a ke parasysh, mundohet, për shembull. Të ishalla, vjen më në Shqipni, ai që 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 unë shkoj ku duhet, se ashtu po për Zotin. Bravo i qoftë ma ai që merr përsipër, rëp, e rrof shakarin. Kush? Kush do të jetë më vëlla jem? Na kupto se du në po kështu skema është po për Zotin si kanë pa kamikazat, nuk im ka e bëj kot këto kongë terror, kanë me dalë fjalët e mia nëpër kongë pastaj mbajnë më. E po thotë Arkimedi. Tragjedi. Po Una është se bëni Se do me ta pru, do me ta pru i shok se do me të përshnet. Kush është ai? Do me të përshnet. Mirëmbrama, që botë. Bravo. Ti ke rrugë. Ha mor, Që botë, si po ju shkon. mirë krejt tu. Po ti, Unë hiq për zotin në shpi, sa erdha. sa të të njoh stresi. Jo, Ja për atë atë fërku muskujt. jo, jo. Kush o? I boj ka, s'ka i zët. Ha? I boj ka, s'ka i O, zët. o bojk. Po da unë shasë. Ha mo. Si? Po si të ka?